nuk duhet të ketë ndalim të shamis edhe të elementeve të tjera fetare në jetën publike të qytetarëve, duhet të jenë të lirë, por gjithashtu kam thënë se mosha 16 vjeçare është pragu. Këtë zgjidhje jep kryeministri i Kosovës për çështjen se a duhet lejuar bartja shamis në shkolla apo jo. Mirë po, për dallim nga disa tema tjera, këtu harron ta përmend se kjo ide jetësohet vetëm me ndryshim të kushtetutës. E atë ja rikujtoj të hënën shefja shtetit. Sa i përket propozimit që mosha të zbres tek 16 vjet, në qoftë se kjo çështje lidhet me të drejtën e votës, atëherë do të kërkoj ndryshim të kushtetutës, sepse siç e dini, ky prag është përcaktuar me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Presidentja nuk harron ta cek se Kushtetuta e Kosovës ka përcaktuar parimin e laicitetit që duhet respektuar në institucionet e Kosovës. Prandaj, siç thot ajo, gjithkush mund të ankohet tek organet e rendit nëse ndihet e diskriminuar. Në qoftë se dikush mendon se po i cenohet ndonjë e drejt, ekzistojnë rrugët ligjore, administrative e kushtetuese që ta adresojnë këtë çështje në të gjitha këto instanca deri tek gjykata kushtetuese. E pyetur edhe për deklaratat e Escobarit lidhur me formimin e asociacionit pa kompetenca ekzekutive, Osmani shtoi se Serbia si ka përmbushur mbi gjysmën e obligimeve nga marrëveshjet me Kosovën. Flitet gjithandej për asociacionin, por bazamenti asaj marrëveshjeje ka qenë garantimi nga ana e Serbisë që do të shpërbëj strukturat ilegale. Do të gati 10 vite pas nënshkrimit e asaj marrëveshje, lëre që Serbia nuk e ka zbatuar atë obligim, por vazhdon të armatos ato struktura ilegale në mënyrë që të rrezikojë sigurinë dhe integritetin territorial të Republikës sonë. Ndërkat sa i përket dekretimit të krye prokurorit të ri, presidenti ashtoi se po pret vendimet e instancave gjyqësore lidhur me ankesat e kandidatëve.